А ю фриксон дэ брэнгос идея се курдат в Дисни. Не студими рика сблюаш се фрика те тила, мунте ем паксата экзажеруара. Në fakt, ulumtime tregojnë se vdekja shpesher është përshkruar si përvoj patësore dhe pozitive nga ata të cilët kanë qenë pranë saj. Vdekja është garancioni i vetëm i kësaj jete, por prap se prap mbetet diçka të cilën shpesher njerëzit e refuzojnë të flasin për të. Ekziston një mendim se vdekja është diçka që duhet shmangur me çfarëdo çmimi, thot Kurt Gray, autori i studimit në fjalë. Megjithatë, ekipi i tij ka zbuluar se koncepti abstrakt i vdekjes mund të jetë më i frikshëm se sa realiteti. Pas eksperimenteve të ndryshme me mbi 25 pacientë të cilët kishin qenë të diagnostifikuar me sëmundje vdekjeprurëse, Gray dhe ekipi i tij kishin zbuluar se pacientët që po vdesnin kishin qenë pozitiv. E për këtë studim një hulumtues tjetër ka një shpjegim mjaft interesant. Sipas James Maddox, shumica e gjërave nga të cilat kemi frikë nuk janë aq të këqija sa mendojmë, derisa të arrijnë tek ne. Prandaj nuk ka ndonjë arsye të mendojmë se vdekja është diçka ndryshe nga ky fakt.